Përshëndetje të gjithëve, vetëm 2 fjali të fundit për ta mbyllur këtë çështjen që faktikisht personalisht nuk do kisha dashur kurrë që të kishte lindur, por ja që lindi, edhe unë para kësaj nuk dua të hesht. E para, o njerëz, po aq e vështirë keni një herë në jetë të ngrini duar të thoni gabova, edhe të mbyllet aty çështja, pa vazhduar, pa përmend 2008 e ku di unë, sepse ju them diçka, në qoftë se atë mohabetin e 2008-s doni ta hidhni ku mendoj unë, ju them diçka, nuk qëndron, nuk funksionon me mua, sepse nuk e kam atë madhështinë e emrit fare, zero. Unë akoma sot e kësaj dite si para Big Brotherit edhe gjatë Big Brotherit vazhdojmë atë modestin time, respektin tim ndaj njerëzve, thjeshtësinë time, që është diçka që mua nuk më ai dot njëri, sepse unë kështu jam e ndërtuar, edhe kështu do vazhdoj të jem. Por ju them këtë, jam e sigurt ajo mënyra që përdor të ishte drejtuar juve, do kishit parë reagime akoma më të forta. Mundeshit thjesht më bashkruani në mënyrë tjetër, kishte mënyra plot tjera. Por diçka që dua të them është kjo, që mua nuk është se më vret tamam, sepse jam e sigurt kush më njeh për veti të tjera, jo të lidhura me personin në fjalë, me Jozin. Më njohin më shumë për karakteristikat e mia që kanë dalë në pub brenda Big Brotherit. Edhe mendoj se brenda Big Brotherit kam treguar që jam goxha e zonja e vetes time. Duke marrë zgjidhje të guximshme, duke kundërshtuar personin që unë doja dhe para syve të gjithë shqiptarëve, duke mos e mbështetur kur mendoja që nuk ishte për të mbështetur, e kam marrë pozicionin tim gjithmonë. Mos ma idhni poshtë, këtë vetëm do ju kërkoja, edhe fakti që mundoheni të na idhni poshtë nuk ju nderon. Tjetra. Keni parasysh diçka. Unë jam në fillimet e mia, do bëj plot gabime, jam duke punuar me veten çdo ditë, me artikulim, e me kamera, e me të gjitha, të bëj gjithmonë më të mirën. Jo gjithmonë ja dal, do kem dhe unë plot gabime, po fundit gabuan dhe persona që kishin shumë eksperiencë, bërë një gabim për mua në syrin tim jo të vogël. Kështu që do kem dhe unë shumë gabime, por jemi njerëz si përfundim edhe çfarë të jetë e shkruar për mua. Nuk i marr gjë nga dora asnjërit. Jam shumë e qetë me këtë pjesën. Ju dërgoj një puthje edhe një falënderim për mesazhet. Ciao. Tjetra. Keni parasysh diçka. Unë jam në fillimet e mia, do bëj plot gabime, jam duke punuar me veten çdo ditë, me artikulim, e me kamera, e me të gjitha, të bëj gjithmonë më të mirën. Jo gjithmonë ja dal, do kem dhe unë plot gabime, po fundit gabuan dhe persona që kishin shumë eksperiencë, bërë një gabim për mua në syrin tim jo të vogël. Kështu që do kem dhe unë shumë gabime, por jemi njerëz si përfundim edhe çfarë të jetë e shkruar për mua. Nuk i marr gjë nga dora asnjërit. Jam shumë e qetë me këtë pjesën. Ju dërgoj një puthje edhe një falënderim.